Edhe këtë vit Xhamia e Plumbit, një prej monumenteve të kulturës më të rëndësishme në Shkodër, nuk i ka shpëtuar për mbytjeve. Rreshjet e ditëve të fundit kanë sjellë zhytjen e saj në ujë, çka përpasoi ka privuar edhe besimtarët musliman të kryen ritualet fetare. Ndonse pa një datë konkrete, drejtuesit e monumenteve të kulturës thonë se do nisë investimi, falë një financimi të qeverisë turke për drenazhimin e ujrave të lagjeve për rreth. Është një financim i qeverisë turke, bëhet fjalë për një financim të mall, pasi edhe investimi do jetë goxha i mall, bëhet fjalë për një territor të gjerë ku do zhvillohen punimet për drenazhime. Pa përfunduar projektin, nuk mund themi edhe për datat e fillimit apo pombarimit të projektit. Pastrimi kanaleve kulluese, që kjo situatë mos agravojë në këtë pikë, është detyrë e pushtetit vendor. Ndaj Sokoli vë theksin tek marrja e masave. Kjo nuk bëhet vetëm nga njëra palë, duhet edhe palë të tjera përgjegjëse. Unë jo më kotë ngrita që në fillim problematikën e pastrimit të kunetave, kanalizimeve, hidrovoreve, të gjithë sistemi drenazhues të ujrave. Një ditë më parë, përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Myftiu i Shkodrës ishte i ashpër në qëndrime mbi gjendjen e vështirë që po kalon kjo xhami, duke kritikuar mungesën e investimeve. Situata reale në këtë objekt kulti, monument kulture me vlera të ralla për Shkodrën dhe Shqiprinë, është vërtet e rëndë.